festohet për vjetori që mal voglit. Sot në mesdit, në mjediset e kompleksit sportiv të Dinamos, ish portieri Dinamos dhe i skuadrës kombëtare ka mbledhur rreth vetes miq, shok, koleg, futbollist, trajner e drejtues të lartë të sportit, të cilët kanë patur mundësinë për t'i uruar atij 70 vjetorin e lindjes. Qemal Vogli, portieri legjendar i viteve 50-60, i konsideruar jashini i kuadratit shqiptar, një ndër figurat dhe personalitetet kryesore të futbollit kombëtar, një portier, një sportist në kufijtë të legjendës, me një karrierë të ndërprerë nga diktatura atyre viteve e që pati pasoja negative dhe rënuese për kampionin e Portës. Sot Qemal Vogli ndonse me shumë vite mbi shpinë, ruan freskinë e gëzon ende simpatinë e respektin e të gjithë brezave.